Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. 7 mënyra si të pastroni thjesht zorën e trash. 7 mënyra si të pastroni zorën e trash. Zora e trash është 5 metra e gjatë, ajo zakonisht prire të ketë problemeve funksionin e saj, si dhe gjithmoni kushtoj më pak vëmëndje. Ajo luan një rol të rëndësishëm në jetën tuaj të përditshme, dhe për këtë arsye nuk duhet ta injorojmë. Ja disa nga rregullat që nuk duhet ta anashkalojmë për funksionimin sa më të mirë të zorrëve. 1. Shtoni në dietën tuaj vitaminën C. Kjo vitaminë gjendet në shumë fruta dhe perime dhe ju ndihmon në pastrimin e zorrës, thot një studim i vitit 2015. Prandaj duhet të konsumoni lagër jeshile, brokoli, lule shtrydhe dhe limon. Përdorni probiotikë, baktere, miqësore që mbrojnë zorën e trash. Ulëntime sugjerojnë që probiotikët mund të ndihmojnë në parandalimin dhe trajtimin e kancerit të zorrës së trash. Këto baktere të mira ndalojnë inflamacionin dhe përmirësojnë konsistencën e lëvizjeve të zorrës. Dy funksione të shëndetit të tretjes që kanë të bëjnë me zorën e trash. Nivele të larta të probiotikëve gjenden në ushqime të fermentuara siç është kosi grek, uthulla e mollës, djathje të tjera. 3. Shtoni niseshte në dietën tuaj. Nisteshtet rezistente që gjenden në ushqimet bimore si patate, orizi, bishtajoret, bananet, jeshile, ndihmojnë në zorrë të shëndetshme duke rritur mikrofilën e zorrëve. Gjithashtu, një rishikim i vitit 2013 mbi nisteshtet rezistente përcaktoi se ato zvogëlojnë rrezikun për kancer në zorrën e trash. 4. Pini më shumë ujë për të rregulluar tretjen. Mungesa e lëngjeve është një shkaktar i zakonshëm i kapslëkut. Kështu që pirja e 1.5 deri në 2 litra ujë në ditë mund të parandalojë këtë. Një mënyrë tjetër për të ndihmuar në plotësimin e nevojave tuaja për marrjen e lëngjeve është përfshirja e frutave dhe perimeve që kanë një përmbajtje të lartë uji, si kastraveci, kungulli i njom, selino, domate, pjepër dhe lule shtrydhe. 5. Siguroni që tani ushqime me fibra të larta. 6. Çajrat bimor ndihmojnë në përmirësimin e funksionit tretës së zorrës së trash. 7. Provoni një lavazh me ujë të kripur. Një studim i vitit 2010 vërtetoi se uji i kripur pastron zorrën e trash. Çdo mëngjes para se të konsumoni ushqime, përzieni 2 lugë çaj krip në një gotë me ujë të vakët. Pini atë shpejt dhe përsëriteni këtë proces edhe në mbrëmje. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.